diversão. O punë mirë do bëhet. Vajti kaq ditë këtu, ti se kur kanë për pallatin, nuk u kanë dar pjesë të bënin dhe rrugën. E ato lekë kanë marrë për vete, na shtikë është i difisht kjo punë të bëhet. Megjithatë, më mirë vonë se kur, bravo qoftë ata që bëjnë. Më vjen shumë mirë se krye bashkiaku të tani se unë ja kushtoj bashkiaku të gjitha këto punë. Edhe kryeministri bën ato punë të detit tani edhe këto. Në Vlorë punohet. E vërteta është kjo. U faleminderit. Paqe të mira, mbyllim muhabetin. Yeah, I don't know.